Qili i Basisë Islame në Bujanos dhe Preshev, në bashkëpunim me Shkollën e Mesme Teknike Preshev në Preshev dhe Gjimnazin Skënderbeu, organizojnë tribunën me temë Alkoholi dhe dukurit negative tek të rinjt. Tribuna është përgatitur nga Departamenti të Rinjve dhe Gruas pranë Këshillit të Basisë Islame Bujanos. Programi do të jetë i pasuruar me ilahi, dokumentar kundër alkoolit, ligjërata, ndërsa tema do të jetë hapur edhe me pyetje përgjigje. Të ftuar në tribunë janë Magjistre Ragmi Destani, teolog, dhe Magjistre Fatime Fazliu, psikologe klinike. Tribuna me temë alkooli dhe dukurit negative tek të rinjt do të mbahet të njëjtën në orën 12:30 në Shtëpinë e Kulturës Abdulla Krashtica në Preshev. E jani dhe sfidoni këtë dukuri negative.